Këngëtarja shqiptare Adelina Tahiri ka marrë vëmendje me paraqitjen e saj të fundit. Adelina Tahiri është faqe e veshur me një fustan glamuroz i punuar krejt me elemente të vizlueshme. Me model të hapur të këmba, Adelina Tahiri u sigurua që të duket në top form. Siç duket, pas pushimeve në Greqi, Adelina Tahiri i erdhi radha të shkojë në dasma. Por ndryshe, kënga e fundit e Adelina Tahiri është Falma, bashk me Angelo Kocën.